Dita 13. Nuk ndiheni produktiv? Një nga problemet më të mëdha të produktivitetit është mungesa e vazhdueshmërisë. Nëse e shihni të vështirë kapjen e kopjes së Kur'anit dhe leximin e një pjese të saj, ose qëndroni për 8 deri në 20 rekate teravije pasjatësisë, ose ndonjë punë të mirë që e bënit në fillim të Ramazanit përpara se ta lindit atë, kam një këshill të thjeshtë dhe praktik për ju. Qohuni dhe bëjeni. Bëni një hap të vogël drejt veprës së mirë dhe do të jeni 1 milje afër saj përpara se ta merrni vesh. Inshallah. Thjesht merreni Kur'anin dhe lexojeni atë. Qohuni dhe falini ato 2 rekate namaz, pastaj 2 të tjera e pastaj 2 të tjera. Rendni drejt grupit të bamirësve dhe shfrytëzojni kohën tuaj. Kështu do jeni rrethuar nga njerëzit tjerë që bëjnë vepra të mira. Njëherë që hynë në lëvizje, zemra dhe mendja juaj do t'ju ndjekin. Ju thjesht duhet të bëni hapin e parë.